Javën e kaluar në Podgoricë u mbajtë mbledhja e kryetarëve të partive parlamentare e thirrur nga kryetari i kuvendit Ranko Krivokapiç, në të cilën u diskutua për implementimin e rregullave që do të sjellin përmirësim të kushteve zgjedhore dhe organizimin e zgjedhjeve të lira dhe të barabarta për të gjithë pjesëmarrësit. Nga Partitë Shqiptare ishin prezent kryetari i forcës Nazif Cungu dhe i Alternativës Shqiptare Gjergj Camaj. Zotri Cungu për televizionin të UTA foli për arritjet e takimit dhe punën e mëtejshme të subjekteve parlamentare në këtë drejtim. Në vazhdim të bisedave që janë duke u bërë në nivel të partive parlamentare, pra ishte edhe ky takim ku kena marrë pjesë ne si subjekt shqiptar, gjithashtu ka marrë pjesë edhe kryetari i Alternativës Shqiptare Zotni Camaj. Këtu është diskutuar për implementimin e ligjeve edhe për mundësinë e tejkalimit të një lloj krize e cila ekziston, ose më mirë të them të mosbesimit i cili ekziston në nivel të partive parlamentare. Dhe mund të them se ishte një takim shumë konstruktiv, ku në rend të parë është analizuar raporti i grupit punues parlamentar, ku të gjithë janë shprehur në mënyrë pozitive edhe që ka një ecuri të mirë, edhe normalisht në bazë të saj do të vazhdohen edhe takimet e radhës. Kështu që këtu janë definuar dy faza. Njëra prej atyre fazave është faza e parë, e cila duhet të përfundojë deri më një shkurt, e ka të bëjë me përcjelljen e shfrytëzimit të mjeteve shtetënore. Do të thonë resurseve shtetënore të përcjellet dhe të shikohet mundësia që grupi i partive parlamentare të jetë gjithashtu implementuar dhe të bëhen pra përgatitet në lidhje me të. Gjithashtu është dakorduar që edhe përcjellja e medjave publike të jenë në fokus edhe të vënë rregulla të veçanta që mos të vijë deri tek keqpërdorimi. Kurse në fazën e dytë, e cila duhet të fillojë prej një shkurtit, jenë dakorduar që të analizohet liçmëria e përgjithshme që ka të bëjë pra me zgjedhjet. Dhe unë dhe përfaqësuesi i Alternativës Shqiptare Camaj kena përcjellur kërkesat e të gjithë subjekteve politike shqiptare që problematika jonë sa i përket përfaqësimit në nivel parlamentar, e cila nuk është pra në përputhshmëri me kushtetutën e Malit të Zi, të përmirësohet dhe të bëhet pjesë e ligjit zgjedhor për këshilltar dhe deputet, ku ka mundësi pra që të bëhet në fazën e dytë. Dhe kena fituar një përgjithshmëri që pra do të jetë temë e diskutimit. Ne kena shpërndar kërkesën e të gjithë subjekteve shqiptare, dhe më thanë me disa propozime konkrete dhe besoj se do të kena mundësi që edhe ma tutje pra në vijim që të diskutojmë për këtë problematikë. Ashtë në pytje e drejta e jonë, si popull autokton, të fitojmë përfajsimin autentik edhe të kena mandatet e garantuara, pra ato që kanë të bëjmë të arriturat, të cilët janë të garantuara pra me kushtetutën e Malit të Zi, e cila deri tash nuk ka qenë pra e respektuar dhe do të shohim a do të mund që të kenë edhe për krajin e të gjithëve. Problemi është atë se duhen që të kenë 2/3, do të thënë për krajin e 2/3 të përfaqësuesve në parlamentin e Malit të Zi. Deri tani janë shprehur në mënyrë pozitive përfaqësuesit SNP-s, pra kryetari Milic, edhe ka shprehur gatishmëri kryetari i DPS-it Djukanovic, që diskutohet në këtë temë, gjithashtu edhe kryetari i Demosit Lekishi, i cili ka thënë që janë të njoftuar edhe me rregullore të ndryshme të cilat ekzistojnë në rajon si në Kroaci dhe në shtete tjera, edhe që ka hapësirë që të diskutohet. A do të arrijmë që të argumentojmë të drejtat tona? Ajo është, domethënë, nuk varet vetëm prej nesh, por edhe prej vullnetit të përgjithshëm të partive të cilët janë pjesëtar të parlamentit të Marit të Zi. Duke pasur parasysh mosbesimin që ekziston ndërmjet partive në pushtet dhe atyre opozitare në lidhje me organizimin e zgjedhjeve të lira dhe të barabarta, zotri Cungu tha se ekziston një gatishmëri që të diskutohet për kapërcimin e problemeve dhe kjo jep shpresë për arritjen e një marrëveshje të përbashkët.
Në bazë të këtyre dy takimeve që ka marrë pjesone, shifet një përparim dhe duhet të besoj se sigurisht të gjitha palët janë të gatshëm që të pranojnë pra rregullat zgjedhore dhe në qoftë se do të arrihet edhe një konsenzus i plot edhe me këto propozime të cilët janë duke u bërë, unë besoj se duhet që të kemi sukses. Por sigurisht mbetet pra edhe në takimet e radhës që të diskutohet edhe të shihet mundësia për mundësin e zgjedhjeve të lira ashtu siç i dëshirojnë të gjithë. Edhe pse data e zgjedhjeve të ardhshme parlamentare akoma nuk është caktuar, viti 2016 është vit zgjedhor dhe për subjektet shqiptare është vitale arritja e një marrëveshje të përbashkët për daljen në zgjedhje. Ndryshimi i ligjit aktual zgjedhor, i cili është diskriminuos ndaj shqiptarëve, duhet të jetë një hap kyçën në këtë drejtim, i cili do të mundësonte shqiptarëve një ndikim shumë më të madh në pushtetin republikan dhe skenën politike në përgjithësi.